Kam tajsin të ftoj në podium kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha! Qytetar dhe qytetar të pranishëm në këtë tsunam popullor të revolucionit demokratik, shqiptar dhe shqiptar, kudo që jeni, në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Maltëzi, Europë, Shtetet Bashkuara, që keni pritur me padurim këtë ditë, ditën e madhe të siparit të revolucionit demokratik, të përmbysjes së monizmit të dytë në Shqipëri, një përshtetje vllazërore, kudo që ndodhi. Miqtë e mi, do të alis fjallën time me një shprehje të të famshmit George Orwell, i cili shkruan se është akt revolucionar të thuash të vërtetën në kohë gënjeshtre. Ndaj dhe sot, ditën e siparit revolucionit ton demokratik, për përmbysjen e monizmit dhe fitoren e demokracisë, do themi të vërtetat tona. Pra, qëllimi më themelor i këtij revolucioni, që nis sot me 11 shkurt, është të mbrojmë të vërtetat, por jo vetëm të mbrojmë, të bëjmë çdo sakrificë, çdo përpjekje, që ato të triumfojnë, roft fitorja. Në protestë të fundit, në protestë të fundit, opozita proprendimore e Shqipërisë u tregoi të vërtetën liderëve europian se Edi Rama është kryeministri më i korruptuar në Europë, se ai është kreu i narkoshtetit të parë dhe të vetëm të kontinentit, se Edi Rama është narkokrati që duke vjedhur votën, buxhetin, pasurit publikët shqiptarve, është shndruar në shpresvrasësin më të madh në Europë dhe një nga tre shpresvrasit më të mdhej në botë.